Një 30 vjeçar ka sulmuar me thik bashkëmoshatarin e tij brenda një apartamenti. Pas ngjarjes, autori është lënë në paraburgim dhe do të merret në pyetje. Të lënduarit i është dhënë ndihmë mjekësore dhe është jashtë rrezikut për jetën. Një apartament në Austri është bërë vend ngjarja e një skene të përgjakshme. Mediat në Vjenë raportojnë se një 30 vjeçar ka sulmuar me thik një burr. Incidenti u zbulua nga policia pasi fqinjet u alarmuar nga britmat për ndihmë nga një apartament në zonën e Vjenë Meidling. Sa po mbërritën në vend ngjarje, shërbimet e rendit konstatuan një burr 30 vjeçar me detyrë avokati shtetit në Shqipëri, i cili kishte gjurmë gjaku në trup. Ai kishte dalë jashtë banesës dhe po qëndronte te shkallët pa lëndime të dukshme në trup. Një burr i dytë, gjithashtu 30 vjeçar, është gjetur me një plagë me thikë në shtëpinë para shtëpisë. I plagosur i mori ndihmë urgjente mjekësore nga shërbimi profesional i shpëtimit të Vjenës dhe u tërgua në spital. Fatmirësisht, ai është jashtë rrezikut për jetën. Në banesë u gjet arma e dyshuar e vrasjes, një thikë. Sipas gjendjes aktuale të hetimeve, 30 vjeçari zyrtar shtetëror shqiptar dyshohet se ka sulmuar 30 vjeçarin tjetër. Efektivët e policisë kanë arrestuar përkohësisht shqiptarin dhe e kanë lënë në paraburgim me urdhër të prokurorisë publike të Vjenës. Zyra e policisë kriminale të Vjenës mori përsipër të kryej hetimin, duke marrë në pyetje edhe të plagosurin.